Hekurudha shqiptare rrezikon të përfshihet nga një greve përgjithshme si pasojë kolapsit ekonomik që ka përfshirë sektorin e rëndësishëm të transportit shqiptar. Deklarata vjen nga Sindikata e Përgjithshme e Transportit Hekurudhor, që ka paralajmëruar reagime të forta për sa I përket nivelit diskriminues të pagave, mosdhënies së pagës së 13 dhe shkurtimeve drastike nga puna. Vend që këto të stimuloheshin me një pagë të vogël, një pjesë e punonjësve të Hekurudhës nuk kanë marrë as pagën e plotë. Duke thënë se muaj është 20 ditë do fillojmë edhe lëvizjet të sindikalistëve duke pezulluar punën një orë në sektor të veçantë Hekurudhës. Sipas kreut të sindikatës Osman Meta, nuk po zbatohet kodi I punës dhe punonjësit po keq trajtohen. Punëtorët marrin 140.000 lekë, 160.000 lekë në muaj. Kështu nuk ka as disiplinë, nuk rrit as përgjegjësia, nuk rrit as gjë. Në kohë që kuadrat e Hekurudhës shqiptare janë të gjithë Ja shtu dy fishi kuadrave, në qoftë se gjithë ta kërkesë që kanë kryesia sindikale dhe kryesia sindikale binë vesh urë, atëherë ne të shpallim grevë përgjithshme. Hekurudha shqiptare është përfshirë në një krizë si rezultat I mungesës së investimeve për zhvillimin e këtij sektori të rëndësishëm të transportit.